Në pistën e aeroportit ndërkombëtar në Rinas, kancelaria gjermane Angela Merkel shkeli për herë të parë tokën shqiptare në një vizitë të konsideruar më shumë se historike, ku u prit nga delegacioni i kryesuar nga zëvendës kryeministri Niko Peleshi. Nën masa të larta sigurie, ajo nisi me njëherë rrugtimin nga aeroporti drejt kryeqytetit. Karvani i gjatë i automjeteve u nis drejt kryeministrisë në pritjen shtetërore për këtë vizitë. Një pritje ngrohtë asaj u shfaq edhe nga qytetarë të shumtë të Tiranës që kishin dalë në rrugë. Në tapetin e kuq, kryeministri Edi Rama priti ardhjën e kancelares gjermane, duke filluar kështu edhe ceremoninë zyrtare. Pas takimit kok më kok me kryeministin Rama, ka nisur edhe takimi mes dy delegacioneve zyrtare, i cili ka lënë vendin më pas konferencës për shtyp. Kancelaria gjermane Angela Merkel do të ketë edhe një takim të veçantë me kreun e shtetit, presidentin Bujar Nishani. Ndërkohë, vizita e saj do të zgjasë vetëm 4 orë, gjë që ka kufizuar shumë takimet e saj në Tiranë. Në mbyllit e vizitës, kancelaria Merkel do të mbajë një fjalim në konferencën ekonomike Shqipëri-Gjermani që zhvillohet në Tirana Business Park në afërsi të Rinasit.